Rusia ka qenë e pamëshirshme në arrestimin e kundërshtarëve të Vladimir Putin, por u kap në befasi nga sulmi terrorist pranë Moskës, duke ngritur pikpyetje rreth inteligjencës, thon analistët. Nina Krusheva, një profesore e çështjeve ndërkombëtare në The New School në New York, ka bërë të ditur se Shërbimi Federal i Sigurisë në Rusi duhet të kishte në radarin e tij Shtetin Islamik. Kur ambasada amerikane në Moskë postoi paralajmërimet, ata i postuan në anglisht, jo në rusisht, kështu që ishte menduar për njerëzit e saj. Në 12 mars, Ministria e Punëve të Jashtme tha: "Pse po paralajmëroni kështu? Cila është diplomacia juaj? Pse nuk po na paralajmëroni ashtu siç duhet?" Ajo që un po përpiqem të them është se problemi me shqetësimin e Putin ose çdo gjë që lidhet me Kremlinin e tij, është se ai ka krijuar një status të plotë iracional. Kjo thonë zyrtarët e inteligjencës amerikane dhe analistët perëndimor të sigurisë, ndihmon në shpjegimin se pse Shërbimi Federal i Sigurisë në Rusi mund të ketë anashkaluar sulmin terrorist, pasi kishte nën monitorim kërcënime politike ndaj Putinit dhe qeverisë së tij. Sulmi nuk u parandalua, pra kjo shkon kundër gjithë këtij argumenti të Putinit se Rusia do të jetë qëndrueshme dhe e sigurt. Por tani ajo është jo stabil, jo e sigurt. Gjithashtu e dim se FSB i kthen kërcënimet e sigurisë në kërcënimet e ideologjisë kundër Rusisë, kërcënime për mbijetesën dhe ekzistencën e shtetit. Sipas Krusheva, pikpamja e Putinit është se Rusia është mbyllur në një luftë eksidenciale me një perëndim të udhëhequr nga SBA-ja dhe do ta kishte bërë shumë të vështirë për Moskën që të merrte në konsiderat një paralajmërim të tillë. Nëse katër të arrestuarit që kryen sulmin në sallën e koncerteve pranë Moskës mund të kenë patur një lloj lidhje me Ukrainën, siç ka lënë të kuptohet Putin dhe Kievi e ka mohuar kategorikisht, ka pasur shenja paralajmëruese që duket qartë se inteligjenca ruse nuk i ka kushtuar vëmendje. Pra, sigurisht për Kremlinin, ata ka nevojë që ajo histori të jetë ukrainase, pavarësisht nëse është e vërtet apo jo. Kjo është arsyeja pse ata në fakt po implikojnë Shtetet e Bashkuara, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe inteligjencat e tjera thanë, e po është ISIS. Një paralajmërim të tillë për një sulm të ngjashëm erdhi më 2 mars në Rusinë Jugore, ku forcat speciale të Shërbimit Federal të Rusisë vranë 6 persona të armatosur, të cilët ata i identifikuan si anëtarë të Shtetit Islamik. Më 7 mars, gjithashtu FSB-ja parandaloi një sulm në një sinagogë në Moskë, që ishte planifikuar nga një qelizë e Shtetit Islamik, dhe se sulmuesit ishin vrarë në një shkëmbim zjarri. Ekspertët shprehen se sulmet e 2 dhe 7 marsit mund të kishin ndezur fenerët për kërcënime të tjera të mundshme terroriste në vend, të cilat u anashkaluan nga inteligjenca.